ka qenë në kryetar se kam takuar kur, s'kam biseduar në asëherë me te, ne kem pas kështu relacionet hapëra me listën sërbe, sepse lista sërbe ka qenë pjesë e koalicionit qeveritar dhe ne kem pas atër tre ministrat të listës sërbe në qeveri kanë qenë deputet, por ne kemi komunikuar me ministrat që kanë qenë aty, me deputet, dy ministra në i kom shkarkuar në atë kohë, cilët nuk vepronin në suazat politikave edhe në suazat kërkesave që ishin në tonët dhe s'kemi pas asë një problem, por asë një qështi nuk e kemi bërë, kështu themi, pas perdes me ta, asë një vendim se kemi pru, me radujci që nuk jam takuar dhe atëherë s'ka qenë fare aktualaj në Kosovë.